Privi Realities Summer Edition mbështetet nga Banka Ekonomike, Birra Pea, Go Plus, Rilastil, Ami Laser Clinic, Fruity, Interex, Fruton, Fish Shop dhe Sezon Dekor. Privi. Përshëndetje miqësimi të dashur. Prap jeni me mua dhe sonte. Nuk po e zgjas shumë, vetëm një falenderim i posaçëm për bashkëpunëtorët të këtij edicioni veror Privi Reality, sepse po ju tregoj diçka sonte ka me qenë një natë fantastiko shkencore. Shkojmë. Rilastil është brendi minor italian për kujdesin e lëkurës suaj. Me përvoj 50 vjeçare, Rilastil sjell produkte adekuate për kujdesin e lëkurës suaj me rrudha, me akne, hiperpigmentime dhe stria të shtatzanis. Produktet më të veçanta do të na shoqërojnë këtë ver. Janë kremrat me faktor SPF 50+, që duhet i përdorni çdo ditë për një likur të mirëmbajtur dhe rinore. Aty ku ka diell, ka dhe Rilastil. Banka Ekonomike, banka e vetme me kapital 100% vendor. Banka Ekonomike ka shërbime dhe oferta që zbon kurqysh milion me ju ik. Kredi individuale për qejf tonë deri në 20.000 euro, pa kërkon, pa bashku amarës dhe pa garantues. Kredi deri në 50.000 euro me kozgjate deri në 10 vjet, pa garantues dhe pa hipotek. Pasa janë kampanjat e depozitave, kampanjat për vetura leasing, kredi hipotekare e biznesi. Për të gjitha këto mund të informoni më shumë në degët e Bankës Ekonomike apo të klikoni në www.bankaekonomike.com. Kaluam në një tjetër sponsor që ka të bëj me Ami Clinic, një nga destinacionet më atraktive të bukurisë në kryeqytet, i cila ofron shërbime të ndryshme. Duke filluar nga Laser Hair Removal, shërbimi për heqjen e çimeve laser me dy lasera të teknologjisë së fundit, Alma Soprano Titanium dhe Diode Laser. Tretmane për fytyrë, pastrim i thellë i fytyrës, radiofrekuencë, oksigjenoterapi, dermapen dhe mim iluzion. Gjithashtu edhe kabina termike me infrared sauna, e cili është shërbim që ju dobëson edhe ja u hec celulitin. Bëni gati, sepse Ami Clinic ka për plot tretmane që këtë verë mundin i më dok super në formë. Pjesa tjetër e bashkëpunëtorëve të këtij edicioni janë edhe Birra Pea, Go Plus, rjeti i marketeve më të mëdha në Kosovë, Interex, Sezon Dekor që është për kujdes për këtë ambient fantastik, Fruton, cilat janë qipsat të pemve, dhe më thonë, shumë të shëndeshme, Fruti, një ndër bashkëpunëtorët të parë të emisionit Privi ndër vite, dhe Fish Shop Prishtina, me ushqimin e tyre fantastik, me të cilin sonte kemi me u knaq të hongër. Shihemi pas pak. Privi. Mirë se vinim VIP Big Brother, këtu i kam të gjithë. Si e po të emrin falë, ti. Lëber! Ja, vit pak, mi më Roma. Mirë se erdha, mirë se ju gjeta. Mirë se ju gjeta, mirë se ju gjeta. Stjo në burra se këkët metë rratë. Që shene? Tash, a du me? A ju mirë? Ledriano? Që më bërë? Mirë se vini ardhë. Që ma naj që që lutë këto jo, e si prita one juve, si zakonesht. Falim derit shumë. Ermal, ty t'ka para mu konë këto, edhe lumet. Edhe yllit, besa Ledri është për herë të parë në Privi Reality. Jo, nuk i ka rohe herave të kalume, s'ka qëllu këtu, kështu që sonde e ki për herë të parë të sefte. Jo, qështë diçka më ka dollë kërë jeni konë të e gjiru emisionin, kështu që... S'ka gallim... Kërë prapë përsëri prapë kërë danë... Ta shë din dotën. I din edhe kërë është në shpesin që... I din kohën, a më kuptam. E leviz një datë nga tjetë... S'ka dosh me orë me fjallë tjera, të shtash jo të vjenë edhe ajë. Jo, s'është e vërtej që s'ka dosh me orë, po s'ka mujtë. Pasun sot s'ku mujtë, po dosh ta me orë dhe e bune na. Në ke pas një kërcënim dë vogël të. Po e dim. Hej, mas pari halalëm koftë një herë mu, një aplauz për mu. Që ju kom të bu dhe në këtë ditë që shto të e pas parasysh që o vera. Kongë mi thirë këta, mi mbledhë një kongë, me bus... Apo, për që ata. Edhe e di që i keni 2 milion sene, projekte, koncerte... 1 milion euro qmimi... Frimë se shumë koncert, nga kejtë bashkë, 1 milion euro. Nuk o ide ke që mu mbledhë me buna na imramje, dika që ta është për fund verës, me për fundu verën, me na i koncert. A i bjen kjo që duna... A i bjen kjo që duna më po menadjerë una, jo? Jena më reme, jena në festivalje bashkë. Ledri, të jaki na i përshëndetje për sonte? Ledri është e para herë, kështë zë bënë me full shumë. Unë e përshëndes Dinin që na ka
mund të më me realizu këtë emision. E valenderojmë që nga ka shumë shpinë. Ja, të përshëndes ty, se e di që a ke jekë se jo me shi, jo të shi. Në pas ke shtinë se... Po, a kur e dënë, e dënë. O, koni, meni, seriozisht, një anë javë ma herët para se mi ju kontaktu në juve për emision. Edhe mamin, edhe babi. Wow, koni, shumë e keqë. Që kam bo, se unë e si spetë shumë. Po, asonë të nuk o ka bjenë, kështu që... Po, një nga i përbu, që Lume, e theti, mos ta një ndë... E, që qau mirë, lani qau ke eshte, nga da tulli. E tha pak ma ire që mu pas lidri, e tha, me pas dosh për naj kong, mu më lidhë, shtu s'kishë mujtë, mu bo tubë. Oh. Juve ju bjanë shumë shpesh me knu edhe në përvejnë e bashkë edhe rrejnë e bashkë, ta shë ko gja do vjetë. Cili për juve është ajë që ma shumë të qetë kojdo se e prish naj plan për me e bo, qoftë edhe naj kong, po qoftë edhe naj... Oni boj krejk ta vështë rrinë, ja... Ja u shkruj tekstet, ja u bëj melodijat, këtë. Unë jëmë unë jëmë vësë. Kretë. Mos? O së qasë shumë kajde gjithë sjetë. Ja, ja, asë një unë së qatë kajde. O zakonisht koncertet nuk rrimë, do më thonë me kërkanë. Fesh flaj, kryet koncerte. O zdo me thonë vesh koncert. Njarës kolekt, edhe njarës e industrisë dyshu shumë i sigur që këtë vesh të mjërë të barabart, i dojnë atë gjithë dhe mjërë të barabart, këtë ve nashkoj njërë val njësaj. Ua. Bravo. El mal. Apo çu vjer gjeton në art ky ylli simpatik. Po komendos sa si vjat po më. Është reale ti çata. Po jam. Ja, sjesim asnjëri, sjesim kod. Po na njëri pi uve është e prish na shtana e artripin për diçka. Ja. Smonat më kohën tash. Çore. E çavo do më thonë që ja, ja, ja. Unë është me kon favor se cilët edhe asnjëri mos më dëmtu. Çajo kryesori, ato ani ketë jena për apo kupton rregull. Okej. Po në mend nuk sjesim kod. Veqë në fojde. Veqë veta. Bile, bile, që i tash ku pi u këtyre. Asha, atë nuk shesim kojë. Po më kujtoa që edhe grate juja ka njësë kove të fundit me najë shumë bashkë, që si shkoni deke që me pagoni reale të dhe me to. Asha, ato shesim kojde. Ja ka njësë me najë bashkë. Jo, po, seriozisht po. Që shelë që? Ko si me kënë që pak të qërë? Shë si të folë për gro... Më nalë më abeti. Më sa njësë Miranda oqë atyre, po. Për shëndes. Valoj s'jesim kojtë. E di, e guptova. Shë ke pyti adhe një herbe se harrua? Cili pe juve mune në naj rast, që ofte dhe kur më ledhe një përqef, ose... Në përgjizhëm të adhët herë. Në për... Po, apet, apet, nuk me pranën. Marë shumë më kërdi. Pranën përgjizhën. Se? Se? Po, i shtyn ka pak takimet, shtë i shtyn orarin e takimeve, qatë det. Takimeve a gjirimeve? Jo, të gjirimeve jo, është i sakë. Gjirime është i shpejtë shumë i mirë. Po, takimeve, orarët, po, i ka të të mërshme. Edhe gjithë kësardjen e ka një problem një nervus që du të më qu me shku dikon. Kom gallja shumë. Tonë të se kim plan me shku kërka heqë. Gallja single, nuk ka të lashe. Shmeker po, pare po, kejt mirat po, që aja një nga gërë. Kur si e single, po të kite lashe ma shoma? I kem një vlen gallja, unë e vetë menagjer, vetë këngtar, vetë tekst shkruz. Spja e blikut menagjer lëkën. Po, se unë e bëj kitë punë para menagjera, vë dishyush, po më vjenë kesh për tyde. Oke, mirë. E kur jena të kongët, edhe të duetet e shumë ta që jënë të u bu këto kove të fundit, shumë. A vëllë me më ka du qyrë vendosni për me bu një duet? A duhet më kohën... Jo e pas nga bu një. Po zdo me thonë vëtë si vjetë. Jo, greu be pak qështu se për më duhet si si... Qyrë vendos që të ne me një argu, apo ko atë qona në qka i... Jo, jo. O, dhe, abe, dhe një. Hajde, ledre qysh. A duhet mjë pëlqy kanga shumë, a duhet mjë pëlqy artisti që e bëni kangën me to aqka, se për një me kove të fundit, gjdo e dyta kangë ose projekt është duet ose tri ose... Se e keqe me kanga. Jo e keqe, po ku... Po më intereson me dit. Po e menu pa shara për qëta. Se e thaj dyshu shumë, po kjo krejt botën është tu funksionë. A dyshu mu ma kanë zonë hopin duet e qaqë shumë, edhe qaqë shumë thirën, sa që në momentën e por që shkrujnë studi këshyri me bo një kongë për vetë. Po s'po di mas me bo kongë vetë dyshu. Se po më bjen shumë pak solo me qitë, se unë nuk i refuzoj. Kështë që ti bojnë kongë të mirë, edhe kom qef me hinë kongë. Ose najherë me dikën e ka një refren, ose e ka një beat, ose okay. E pri fillimit bëhet gjithë shka najherë është komplet konga dhe ti veç e bën pjesën tonë, mungon veç një reptur për shambot, asë një kongë nuk bëhet njëjtë. E a ka ndodhë najherë me bëhet na i duhet për hatër pësi u ka artë keq mi thonë një, ose pëse e ke një dost, ose shoqe? Nuk ka hatër. Do me thonë me një fjallë, për do me thonë ty që krejt kangë që a i ke bëhë dheri sot i ke bëhë për pikë qefit, a? Ha? Ha, t'i shkarë. Do me thonë me përmen emra, vëqë kështo?
Ja, be, unë edhe me bo për hater, edhe për qef, edhe për qysh dhe qëtasion, si Bipi Shmanu, kur më pëlqen kanga e bëj. Së mundet me zërë kërkush me shtime bo një bashkëpunim, sa e jetë një historinë tane. Po po, defekt. Edhe është prezantim jodit të njëtë në gjysh. Pas jyre jodit jashtë. Na i bojmë, na lindin, zakonisht, spontanisht, na kanë lindin, kejt, idejat. Së është që... Zumë qëro pesë. Një ka mirë që atje përbonte, një të me, dhe ti merë që i tovë në grimasa që i të i bozë, onë e veç për ti një, kështë nuk jam ka të qa. Nuk jam në ty. E, më zdeshe mi ka të gudit qëka e malet. Një me shumë seriozi në të najtë krejt. Shtiro në pak. Duhet të se bashkullime për një industri bua. Shtash për shtrina direkt. Së bua nërvaz. Jetu në marrë. Shumë një të najtë seriozisht. Kisha bas qef ju pak. Ti pytet jetu i bua serioze. Jo, jo, pytet janë shumë të mira edhe simpatike. Duhet të me atër unë për vetës këmë bua për një industri bua. Shumë për qëta. Duhet të ta njës mishon një ashtë. Për vetës këmë bua për një industri bua. Jo, mishojt, po nashta Jo, do të me shku, a dishysh, edhe pak dishysh dojet edhe du të mu përshtot me dikane, kur përshtot është, bo, ka një arjen do, jën do që... Po, edhe momente kur përshtot të po... Ka nëj moment, nëj timing i keq që të thirë dikush me bo një kongë, po t'jevi që ki plakë tjera. E na shumë matë, se do mas në tre qeso vjetë, po së normal që kena bo duet e jo po thëmë kështu. Po dhe po thëmë përgjithi. Si marë duet, dishysh. Na i losh për athartin se ma. Jo, po, po, fuj. Shash, muj me këqyp, se qa ke hongër? Na, e na, ma, ti e unë. Po, re. Po, s'ma afra. Po, na, e na, shumë mate, dhe, tash, i karon është ta me thimë duete 100 artista që sot s'jen mo, apo kuptën e mu e këtë, se na e na para YouTube-it, para Instagram-it e kejtve, edhe normal që na e re ki bo, veç haqë se duete që tash kur e këshyrë, thu, a, qa ku bo, apo kuptën? A, qa shtë bi? Po, kalzojna drejt, tash. Vërtet. A ka nëj kongë, që cilën, zdo me tonë vishë duhet, po e juja që është, që sot kërë nga një thupë se kongë vëbre. Të marë, ju pëse e kongë vëbre, qaj e më veshë, kështë qashë kështë. Por të veshë, ne o kongë ndryshojnë këto. Jo cëla s'kaldzaj, po... Se po e jotë ja cëla, që të në qenë më pak. Po më të ashtë presë jam psikologik, se s'kaldë, që le të folin tani. Ja, ja, folë të zjanë, shumë mirë e të folë. Ko që së më pëlqenë, po si bi pishma, se se t'ila kongë, ko ka një kujtë. Ka posë kohën e vetë. Kohën e vetë, kujtë. Ose kem su, di shka. Ka shumë këshyrë edhe njëshin probleme, me do është me bu që ta shë bëjt nështë 10 herë ma mirë. Njëshin gojle. Ma mirë, po për qatë kohë, ku në super. Me prit tash, sa kanë ka shku, koti 9 vjetë, për njëshin probleme, me prit edhe 9 vjetë për me bu ma mirë. Atër bo një probleme. Po, adin e si cilja kongë ka momentin e vetë, nëherë dolin shumë të mira, nëherë ka njerë dush me pasë, ka njerë edhe fatë në gjire, me edhe fatë në bitë, edhe fatë në tekstë. Ka njerë edhe mësën në njeri, besëm se menon, uu, që ka me bëskë sen, e nuk e bënd që atë, edhe tani mësën për kongën tjetër që a ki buga bim, edhe që ajo është. Edhe tani kongë që vinë në vjemë, se cilja është ma e mirë se tjetra, bëdo me thonë. Po edhe të mësu, shkën të mësu e të bo. Me një fjallu në sunë të kuptova që asë një duhet të bu me zërë, jo me zërë, për hatër, s'pas ka asë një kongë që... Kështë të rakt për një industri bon duhet e me hatër. Po hajde dhe, hajde se vjun gaj. Qysh duhet e me hatër? Po, bon, bon, unë në thash për fillime që bon, edhe me hatër, edhe për internet. Së përgjigjen pyqet e, këta u përgjigjen shumë në mënyrë diplomatike, që se kim plan me kalzu cila kongë e jota që pëlqen ma pak. Gjatë natës me kalzu. Okej, pak ma vonë. Se edhe une kom njësë do pytje shumë si serioze, po më doket me një fletore, me dalë tek jo pytje, tek ajo pytje. Aty këto diqka kuptova, diqka dhe i di pa e kalzu ju heq. Na shta o mirë na muqu mu përmledh me hongër pak dark, që na kanë stjelë fjeshope se edhe ylli është unë, tja i unë. Po, a ki bëzi me hongëra? Jo, i kena porosit në fjeshop. O, mu peshka? Po. Edhe ma ne e vazhdojmë. Ma me të na i hollu më fëtë. Bisedën edhe gjana që i pytëm. Edhe ju dhe na thash shumë serios për rini. Po. Apo kjeve? Po silë një si omla, ta shini të mështimi dollë në për i vetës pak. Dilë. Qa të e kemë? Pritë edhe një 5 minuta. Apo qohëm? Hajde qohëm. Prive. Prive. Hej. Mirë mrama, mirë të keni arë. Nuk pianisim me vazhdu seriositet me tavolinë në spritës se i kena dhe një dy mësafirë që da vinë sonte. Po, e di. Po, dalë për presë, rritë një pak. A të vinë me ty? Jo, jo, më stani. Hello, hello! Sa po bërë? Mirë të erdhe? Hej, mirë. Mirë të ju gjenë. Kresh?
Me festimin, të regjime, saj pajton gjashet ashtë. Pajton me njerë. E, deshta me thonë diqka, i kena po ma herë, veç po bun, kishe nuk i po. Nese, jo pak ma herët, në fillim si ke po, se ka një 10-15 minuta që ka nërët, po u dash dhe me botar se realit i ljom. Me skenar. Mirë se keni ardhë edhe njëherë, krejt. Ma keni bo shumë qefin që jeni sonë të këtu edhe pse e di që i keni 2 milion pun, po... Jo, për të kësënës këmë bëdë. Në fund ditës... Jo, vera, qërësënës ki punë. Unë e të diskutu me jungëve që ka thonë dhe ka meze me ongër peshkë. Se ka përmen feshkin. Vera, o ka shkon... Ajde, ka feshkin. Vera, o ka shkon të përfundu, kështu që kësha pas që e për si cilit për juve. Jena lovë. Me një ka një rëfim që u konë mas fani ever që u ka ndodhë gjatë këne mujve. Nisa një cilit do një pare. Festim, kresh, ermaj, ljom. Unë e këm. Qa e ljomi, hajde. Hajde, ljom. A ban? Qa ka diçka shumë fani që ka ndodhë të mujve? Në gromi blinit në shkollë. Okej. Ketë shkolla. Mrena në sol, Mironda të mprit e kishë buve. A të kalëzë Mironda jo? Qishë. O të shfilove. Edhe. Edhe hina kënë zonësat e shkollës birë. Edhe tash mu ma këshim bu venin atjet drejtori të fullë qëto. Kamera ketë edhe jo mund ka rikë. E më lëshoj ka rikë. Shfarë prindi. Edhe ketë, oh, janë nisën me kjerëve që jom që kësë. Janë nisën publiku me bu. Drejtori tha, lumin do të... Do t'ja apim një dhurat, po nuk është këngë, po është një karrik tjetër. Edhe ma prunën një karrik. Këmë kësi rase shumë. E one, Ermali da, Heavyweights. Po, mu najsen... Historie mirë, kesh një. Kesh një dhe një me, po se kema dhe kesh një. Ke prove kesh, kështu që... Pak për më shtetsu ka. Shmo më së kujtohet, që është kujtohet, qatë rrugës më kujtohet. Qita së fund me pomenoj, gjatë që soj verës, i verave të... Në ajetin ato të prit ty, birë. Jo, jes pasharëm së kujtohet. A beshe onë që e kalë, onë e... Po ti e potën, maj gjuhës e potën fjallë. Se ku e kom ditën. Pomenohu pak brena i... Maj gjuhës. Në shkanë koncert, ose... Ermal, hajde vazhdo të ta një që e rrin djetret. Edhe hina në gjunat, se atë njerë kur të folë pa lidhe ta një handë gjithë, se... Se? Ta kua me Artiolla Toskën, se kam shumë kolegët mirë dhe durëshëm, është një super, super këngëtare, edhe kemi posë gjithmonë, kena qenë në Australi bashkë në turni, edhe na kanë me do tri pak shto, edhe tha, fu, tha, që shenge, bo, tha, si me të fry me pompë. Ta mundu të akumë dorsëm, thash edhe ti thash e kinit mirë se me ra aeroplani pështën, thapse? Thash se s'ka pa graviteti bjën si gjethë, se ajo... Po, edhe thash ta mund jëmë përshto të si e mu, që shkur ka bu karrika, edhe thash lese fulla palinë. Sënë, me karrika unë e lukë. Ama qëre, fojo ko një karrika birë. Faj i karrika, pëse jënë konë dëpta. Për para si në postika... Në një një kjo asë mu, me njëherë. Hajde kresh. Me festimin koncert, tuk nu, në zakonisht e kena e preferojmë në gjithë syzat edhe se im shelim syt kër knujna me mojtë me në tekstit, mos me habit nëjsa. Edhe që shim koni koncentrum në kong të knu, shkër të kakë qëj festimi se koza latë me dy kovë të në bilë, bam! Shërmet, ha? A dhe që shën të unë. Qa di qa ke interesant që kjo më falë që për ndërprej. Që tha i qërë syzat për mos mjarru tekstet. Paramenon e nëso, fërmi i vnu syzat e konga Zagrebit. Kjo. Se zgat një 13 minuta. Ta është paramenon që shkësha dojnë me syzat dillit edhe nëso fër të këtë. A të ka ndodhë në e me abit të që nëse konga? Jo. Jo, jo të kongve tjera po. Po ty të arsituet në malë të ki shok dikire pera. Të kejtë shok të repera e ki, ty të arsituet, edhe mi në gjithë syzat në sofrë, e shmë stani. Shqyrtoj e si opcion, se në ashtë adhe. Jo, mu, adi që shumë merë, menin ashtë. Munën me të përshëtot, festem të nëjë rëfim. Se sofrë është një farë, që ashtë një farë, të kopë një farë mësusë. Na i një që të kam e të kështu pak që thu... Edhe sa... Qa e kreshës të valitë? E pjokit e hymja. Jo, që mas i veç ke puna performancës, nere ka i sigurimi me nëndoka, me nu që po rejëm.
A, që kapni o dërë? Rekryu nga diskotek me uze, kapëm më rejtë, kapëm më rejtë, sigurin e arë sigurinit. Në qëllën vend, ku doa? Të rinë mesa? Gostivarin. Gostivarin, a kërën gostivarin. A, unë me ljumin e viganin njerë në... Vlasën më rëtha i di, ej! Që, aj, mirë se... A, të kone fortë. Mirë se rëshet ke veni, kështët, pa kur gjë dhe i këshë lak binën me pi e dola me knu. Jo, në the, lidhë i vula! Ah, po, po, një minut është, një minut sështë. Në që këm pomo? Ja, që për jam të një më smutën që të ashtë para një të tre muje që këm dojë. Rëshita... A ke bukur dzosh, su bukur gjë, vesh që është kështë su bukur gjë. Shadin në smanin. A di sotë të nasho yulli, stash, vesh përshë. Ja, ojëla, je këto ljojë, po, po. Ja, me në rajzën fane. Më kujton vesh ato që ku jë mbo nërvaz, se fane është shumica e... Ani bën edhe në një hajt, cila në një nërvës që e bërë. Pa jo, nërvës jënë shumë banale kështë, jo zërimi, jo mikrofoni, jo... Ato se një baj default bjet, ajo. Ato se interesant mos me ndodhë. Këpin fët edhe të blokuash. A, që e këpin olim, na shumicë në rastë në kërknu një ajo qërë në atëm. Na den kom gënë 5-6 në shetë shëtimi, parë zhë të t'lutë, e bërë në atina. O po shëtë... Jo, me njerë, me njerë e... I një timi, rrë. Kënë kanal të kikirikit. Ma e furta, kënë kanal. Kanal të kikirikit. Hajde. Kem të shku me një farveni, me kreshën edhe unë allu më pun benzinit me bledo, sa me... A, që e u kënë furta. E zi, diçka unë kemi. Edhe kjo e ko zanat, gjithë mërë ku t'ullim dikona diçka, bërtet, e pësi kreshën! Një i këti vetit, ma pakere, ha? Fore në ko, gjithë. Pas di diçka, e me baldaj, vash, qërës tash ku doli, sa ta kur tonë, që e pësi kreshën, Edhe? O si ka ndonë njëri për i kjerit, të pëshë kresha! Ja këtë aris me kjerit. Ej, e që shta shqiptojnë të janë në kanerë që... Në pëtim... Sanë. E përbinguën. Edhe njerë u konë një rast i fort, ndarësëm, se ndarësëm do të gjithë qka. Se ka mësafir prej... që që ka ra dhe mu konë në për neja, në për... E zakonisht kur bëhet sofra, që e kanë disa darësme dhe shtrojnë sofra, na këshin bledhë plët njerë zë njënë me kikiri ka shtë ndorë, edhe ma ljubë keni kongë, unë e veç gojën jashtë ishë ato ljubrit, edhe u mundoj ishë atash me ditë cilën kongë pe ljubë. Edhe unë ishë, thash, a ma kikiri ka cjek e bidore kështo. Thash, cilën tha, des të ambegun edhe ma ka fut, në pes kikiri ka fut. Thash, mjë, regull. A vazhdove me kënu kongën? Jo, modin e rufshiva, se të të mërë. Unë e kam një kongë në qëllën kanër më thyrin me Michel Dars, më do me thanë, është 4 minuta, edhe në momenti kërë në qifte, zakën është bëhet dhërat ose pej vlatë dhëndrët, ose pej motrës nusës ose diqka. Apo paguin në qyshbe? Edhe paguet. Edhe shkoj me kënu. Edhe shkoj me kënu. Në dërëtë. Ota është qka e vrej, unë jam këgja observus, do me thanë. Menjere kuptova situatën që baba, edhe pësë për martu o djali dhe ka 2 djemë tjerë, do me thanë 30, 31, 32 plus, prapë është më do këshë i rej, apo kuptan? Më do këshë qasi dinamike... Kena mështime me nu që kushe rejkon qëtë pra. Jo, përima qasi dinamike familjare edhe... Kënaj edhe nuk isha vish unë edhe... Nuk e di me ka një më kanë. Isha marrë vet me qatë organizim, se darësëm... Whatever. E kry kongën. 3 minuta 40 sekunda, do me thonë. A dhe ne përshëndes që të qiftin me dorë, dal jashtë, dal vla i dhëndrit, edhe më thëtë, a banë thëtë vishtë ratuat vla me nuse, edhe vi jashtë të bëj pagesën, a më denë. Thash, okej, për të presë, thash, të kjerë, këtë në regull, shkoj të kjerë që të rrinë telefon. Thash, ishtë një distancë 100 metra, 200 metra, kjerë ku isha unë i parkume dhe hymja restoranit. Edhe dal thash, vla i... Tjetër i Londrit, që më të të saj e gëdit me këta. Ajtu afru, unë ja jep i shmimin, del baba dull si hjezes për masa, vide një madhë. Edhe a beke, sa kimi ja jep, aj pja jep i thët që kash. Tash, aj zguze kimi ju këthy. Aj afruet, tash, duke me t'aj listru. Hajde. Tash, unë jam qëto, është baba është edhe djali. Edhe më thët... Unë e djali, do me thonë, ma shojti nonën. Ma shojti njëri nonën. Edhe më thët... Live në televizion, ma shojti nonën njëri. Edhe më thët... Libirt. Ta foli, hajtë. Libirt, edhe më thët... Na ki zbukuru, thët darës, më fajnë mdiri, të tësaje edhe jam shëtë djalit vetë. Të tësaje marrë vesh me ta për... me qelë darës. Ta shpja futin, ishme pëllon 1000 euro.
Edhe unë thash, pos, edhe e vrejta me njerë e sikletin e djallit, apo kuptan, a ishtë tepër, tepër siklet, si këshin kalzu babës, sa kushtan qaja. E thash, s'ka alivja, apiten, thash, meren si, thash, unë kaluva mirë, darës, ma shumë mirë, tha, jo, fal, thash, e najna familje, o, whatever, thash, që kaq. U këthik, unë e qëto, ma, më harraj mu. Linjare, po, me tjerë, linjare, edhe pinzir paret, dorën të djallisht, hajde i nëmruj nga bashke. Hani bab, hajde nëmruj. E nuk u kryshe, një qenë. Dhe qenë. A i kryshe të të poshtë. I ka jep, edhe më bjabaj faliminderit. A më tha, jo nëmruj, tha shion regu, dhe nëmruj! Shëse kënë që ka lejke? Më hëpën edhe numrat. Jo, jo, më hëpën edhe numrat, se ti shumë, mas pare shumë intimidus, ma djallit tani u bo... Po si kanë kazu. Leja, po kuptan. E ti veç që ka që të 2 minuta e qelë. 3-4-10. Ashtë po është speciale, të gjysh dhurata. Po, po, shumë dhurata e mirë, tha kja. Dhe më faliminderit, ashtë gjithë që ke ardhë. Ja ka gjithë që ka litë vedorën, jëmë sigur që ka shtimit a i farë dhumë aty në restoran dhe i ka i bëks. Do është mu dalë thellë me i mësafirë, rrëndë mjë fullë. Ama, ama, që të aspektin e fitimit ku e kam, nuk është që të vere kom konsumu shumë, se është ma stres se koncertet. Ka ndodhë të tamën e ku marë mikrofonin, tu i qifti vishë... Me një kongë po mangot kërë. Jo, vishë unë arë rrima. Qërë njëre që i ko... Njëre që i do të me kënu... O, më gamë, se qëre, prishët zërimi të kënu 5-6 orë me një moment, për t'i paramëna, kitë sytë... A t'ka një kënë RPVC-s, do? Jo, e t'jëndim, për para ofë. A ka ndodhë me në i rrë organizatore. Jo, më ka ndodhë, ku marë mikrofonin, dhe vishë t'jesht unal normal. Kërë në konkurin sa birë, në këshyshin me nëhepë tona të pare, në hekëshin bis nëhepëshin paret. O, në gamë, se të nalët nora 10 e gjysë, nalët 12, nuk nalët nora 9, kërën qift edhe, jëmë 500 vetë, a vishë nalën dritat, edhe vjena i baba i, ose të avojnë, që bëne? Ja, për punë, s'prej ka kërë gjatë, se unë së rrimë mëse nala. Të unë e vinë kampë një këshurin mëse këmë shkejnë nëjë kabëllë. E që shkëpa? E ta një këmë nalë. O, vëllarë. Edhe, e ki po do venë që... Jo nëmëraj. Pa pra punë edhe bjanë si këtë ndosë masë. Ata tjenë në Arabi edhe kënanë. Po, është puna që qështë qëllën ka njerë qëllën, një shpi po dalë. Ski qaj bënë. E zakonisht që to rëtime që pikalzoni jo kryesisht ma interesante dhe ma që... 95% dosë ma vjetë. Në edhe është i faratë. Unë e dorës ma se kam profesion, po... Një kongë, a më ka shumë, pa vjen atë marshën me s'pëna... Një herë më ka ndodhë në... Mujna me ka ndodhë në... Një herë isha në kertë të pritë, edhe botë ora 9:30, 9:40, edhe shumë dheke kërkësh me dalë, a pëtëm. Me qelë. Jë mësu ka 2 orë, me kënu... Kur vjen vlau, a mu të rajnu, se ma banë nësa me dalë, thash qyshë nësa me dalë, ti po ta e den, thashe. E respekt, ka një respekt. Që me t'ja respekt, mu më vetë kur me janis darës, ma. Ashtë ura në në gjyës, ashtë në juve jem të ju pritë. Tha, po t'ja e den, tha, kur po hinë qifte që të masi shumë. Meso, gjikësër është me riporet para voktit. Po darës, ma, po e ka një farë. Ore, para voktit, veç të ato vendet pa lillet do t'mjep. Farë si kleti e ka, se sështë. Jo dhe kalzove që shka që e njona pëngjarive në që dorësëm e Ermalio dhe t'ingoknina se dhe e ti i takon asaj pjese. E cila është nga i dorësëm që juve ju ka metë në kujtem sot dhe 10-15 vjetë që u kumë pëj matë mirave dhe që keni ka një mirë dhe... Unë nuk jam kërë qiknoj veç në dorësëma ose që jam i marë do dorësëma në vjetë. Shamë në varët ka njerë që është takona me njerës. Sko më... A ki po sot duket baby face. Da, pëtër, nuk e që... Matë sinik, se që kë. E, qysh, të kone së në yli. Po i ka hi, e di qysh. Unë e qëta jëmë dësh me të, që jëmë së me më ngucë. Êshtë pa pa gjanë, pa gjanë. Ja, ja, i najna shuk. Fakt, më bone djollë. Përgjësi, tash për shemull, po mirët me organizim qifti. Ta që jënë generatat e ria, dhe kalën shumë mirë. Me ta shumë letë dhe shumë ecë mishë gjithë dësatë. Kur ka gjeneratat e vjetra, kur e ka në organizimi, ka kontradiktë. Këtë qështu, jo, knuve, jo, s'knuve, jo. Jo, dhe se... Po në shpovë. Apelojnë me fullë pa kë... Pjedrija, i këto, apo të pengojnë... Jo, i përshas, një në zinit të hongë, në një mund. Në mbalë mësë me pengojnë në shka. Jo, përshë të një më bërë, a këtë talën. Kërështë të këtë. Kërështë të këtë. Spoj me thonë që se kun këtu, po je konstant në lëvizje. Këtu, atje, këtu, atje.
apo na kalzon pak çysh po shkon kjo pjesë e jetës. Edhe ti ende. Në mes këtyn të mes këtyn udhëtimeve kaq larta Prishtinë. Edhe te vani po. Çysh po, mos uni as pak. Mos uni birën mikrofon edhe ti lëvizje libet. Tani me mikrofonia. Unë jam lëvizën çse vane të shkurtë që shkoj 2-3 ditë edhe Sa është e lasme për ty, se sa orë fluturimi, është këgja gajtë. Po, ama, na u kam su mo, që me thonë, truni është muskuli ma i fort. Na u kam su truni mo, për shambull njetë, për mu është, mu ka bo njetë, si kur me pas një fluturim 3 orë, si me pas një fluturim 8 orë, njetë. Se njetë, që me thonë, I njëti a vazë është, 2 orë ki me shku për para në aeroport, 2 orë ashtu kështu e kipë. 2 orë rrugë e kipë i hotelit dhe. Po, shpesherë ndodhë që ajo. 1 orë e kipë tani për pikur mërinë atje dhe atje. A ke njëzë mu adaptu atje? Unë jam si kameleoni, ku të më qojsh për shtatë nëse kam atë problem. Edhe në kanad për shamë në nëntari fullet anglisht. Edhe satelitin e kam posë gjitha nejkë. A ne, në Gjermani është ajo. Kom më thu me ta me kërë njerë, kena shku pi një orë këtë në Detroit, unë për çfarë? A dhe vetë ka urt, ka 10 orë me kerr. Ka të rrugë që kena bëna me kerr, nesër men u dol premiera e Irishmenit botë që ai rrugë me kerr krejt komplet sa rrugë dekë. Që nolin i mbledh ai lekt. Po, e ka rrugën na kallzoi ke ta merr menja, dojti kot çto, mizavordi kot hollën e kot. Po, nuk kish zonë atje që se dikë komplet kush pikuj çka ka ndodhur ashtu. Jo marra klikështu, geografi jam pëlqenë. A unë i mua... Em ciko pledi. Em cyklet... A di që amoj me kreshën, amoj me fullën e qërë. Qem si kreshta. Me kreshta. Nuk e di amon me në aeroplan. Jena ullë për mas. Jena kon të shku në Düsseldorf. Jena kon të shku në Düsseldorf. I qëtë sejshet. E ke downloadu në Netflix horrorin matë rëzik shumë edhe se ke këshyrë. Jo, që janisë më dridhë aeroplani. Së e di edhe në qëzim kënë. Janisë shumë më dridhë aeroplani e jashtina kubës dorën qëto, ja nisa më tutë, po kjoj qëtësaj ke njerës. Kure kom po këto të e kënu një dova, zdi di shka birë, thash, a që atë të, thash, kjo e din, thash, kjo e din, birë jam e din, a bedin, ojri që shka në sene, kure ja ka një shumë më dridhë, kure kom po të kënu dovë, a, thash, e dënë se kërë që e din. A dovë, do të më kënu para se më njëzë, kur njëzë të matë. Jo, a di që shke birë? Ja, a kon te për birë. Ermal, u kon muti, së bëri kështë. Unë një adhe digan të avilisë në që të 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 Kem të diskutu diqka. E the një fjallë të të, anë unë e vazhdova. Qa thash? Sidomos të unë edhe kresha i kena një 2000 vjetë bashkë. Hajde kalzojë një gjore që është shumë... Jo, jo, po, po, që shë jo. Kresha le të kalzojë. Qa do me kalzu kresha, se unë... Kresha le të kalzojë. E na konë një herë, një natë me lumin, e kena pi kitë kafiqin. Parasove o ke punë? Kur që të rejë se e të kalzu palje. Kjo i ka gjithë qysh i ka 5, no, ma shumë se 5 mëdhjetë. Shumë të një me? I ka në 7 mëdhjetë. Të e nështë e anesën mi marë ka 200 euro në koncert. Po, 6 mëdhjetë anaj sen. Okej. Edhe patëm piqat shumë, e patëm kry me kafe, që më shëllim do me thonë, ta një dullim dikun ka ora 7-8 më njëzë, vazhdu me pine për sheshin në natë e rezë. Edhe... U të qanë më speshët tonë kënë të shku në punë. U më shëfë shumë pi, shumë shëfë të asë në sabë. Musë më da po në ala e lumit që të e të shku në punë qatë ku. U më shëfë shumë të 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 E unë li kryta, pa këpëtëna. Dikusht tjetër me më thonë që ato sene, kopna rena me juve. Dikusht tjetër me më thonë, kopna rena me juve. Me juve! Me juve! Ja, me juve! Po pa menaj me... Të shku djetër kusht të jetër. Nata, nata. Ato dy, atë. A dhe që të dhe, po ka shu plok se një më më zaqë shdo. Se më... Pa to, nuk isha... Nuk jam ketën binar, qëtu pak jam, po isha akon qatë. Të shku po qatë e këta u qëto. Alo, jam kënë një natë në tëzë të lumi, jam kënë ditë lindja e. Lisit. Ditë lindja e lisit, jena kënosh. A, po, nice, ko ke kërë. Ej, që ka ndodhë qatë e. Bira ma bjerë një pje, kërë ja kënë bo qumë. Rive se u quke. Se po qa? Se... Pipi! Jo se birë, e bënëm dorë kënë. Qa të shokë e na shohëm? E more vesh. Regullosh. E kuptu. Pak para se mu transferu në pjesën tjetër. Qfar shoki ka? Pi marrë do bokalla për përfundim.
Çikë halo në misionë, na po folim, a që po folim, po shlirë. It's okay. Me bokollat e të bimë dhe ka njap, na bimë ka njap. Se s'ka qatë a bokolla, ty su na bëm bashkë shpesh, na kitë emision këna me ta zlatë dhe në qashtë orë. Jo, unë ju kom bo bashkë sonte, po arës pak ma herët për atëse me ardhë festime dhe kresha e ju shtina me rej aplauz për mu, duar të rukitje se për një me është këtë gjaftirë mi u bo qështu tu. Edhe një aplauz për Lipjetën, për kështinja. Për ju kalzoj diçka. Qysh po du këtë sonte, asë, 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 Falim derit, edhe dy i kom danë, edhe dy. Ako kanë fishtej. A jem Dari Ancone, a sa u bollo. Po shrëp që më dhejtë dhe parë. Në shbë kolla se. Që ne i kërë. Gjësë ka të jetër janë bërë. Kugla. Në mision janë qëto. Se? Që a i kodë e artisa. Po se qëto në emisionet mi asik e po kërë. Po qëra i kanë apot apot shtë bazenit. Apo fuj për emisionet tjera, të një kërë. Ki me qenë të i bingo, Zonë të keni fituar një, jo, jo, pëthua, valojnë bol mire ka. Shumë mire ki, Ledre. Vitin, komendojnë si vjetë. Mire ki. Po dhe, apo shë? Me që mje kur dhënë? Fol pak bishë, s'ki fol, hesh dhe i shtarë. Kush bësë ka fol? Moje, ty na porrinë. Po falje se ka me kënu. Apo në një lash për lëkët se maru. Apo në në bëdu me kënu pasë. Apo në një lash për e malin. E, kush po zgjeli pa? Ona. Se cili për i neve, kina mi të rejt ka dy pytje. Ajde. Dhe i targohen. Cili për janë nëse Ledre? Kujt a vetë, që e yli se që e gjeshtë të mësut, jo. Po du me eks... Me kry fruthin ma erët kjo. Do, ozë ka për një tjetër se që e shumë e kjeshtë, valoj. A me qyrë më njerë? Një njerë, po. Këqyre për gjegjo. A je pro legalizimit të kanabiset, 100%. Lepë se vi. Jo, unë nuk e konsumaj, po... Pëlqej njerës që e konsumujnë. Pse kur ata e konsumojnë t'i knaqish me ta që? Edhe t'i neve nga pëlqen këtë vesh t'u ellë. Vjetëri, let's go. A, unë jema? A, dhe në vërë. Që në simë të e? Edhe unë jam për me... Me dhe nga t'i du. Dë pyjtë e i komponë. Jo. Ko, ku që far pyjtë? Gatë. Me flajt me tjetërin... Gatë, gane. Me flajt me tjetërin, tjetërin. E me menu për ty... Apo me menu për ty... Qysh po lezon si në zonë? E me flejt me tjetër... Apo shrep lezon ma së... Apo në nga nësër... Jashtina tripin kry me njerë... Gone... Unë zdi me lezu, vish me shkru... Me flejt me tjetërin e me mendu për ty... Apo... Me mendu për ty e me flejt me tjetërin... Tjetërin në rast... Po një... Jo, jo, tjetërin... Një tjetërin... Po shemë, një tjetërin... Që tha kjo është... Me flejt... Ajo, do me thonë me flajt me tjetërin e me menu për mu, a me flajt me mu e me menu për tjetërin. Qëllën për zgjedhë? Po qëra, me flajt me tjetërin, dhamë. A vëden, a ki menu për mu, no me në ki bu. Me flajt me mu, lëmë, me shpak si më të full... E o, më falë njërë. Jem të full fjallë të mdoja që kanë me me të gjatë, të lutëm aty. Qërë, qysh, me flajt me tjetërin, me menu për mu... Po, ose me flajt me ty me menu për tjetërin. Oshtë merë, se... Që qysh o të merë? A ju po flajt me tjetërin, a me flajt me mu e me menu për tjetërin... Birë veç knashën që apo ta një përkëpë. Kërë një bilu në pokështë, në kështë shi... Okej, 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 përgjigje korrekte, falim në dere shumë, ishte knashti për këtë... Ajde dhe ka një gutë, zua. Ermal, po vazhdoj që një i ka të e? Një pyjtë do dhe aty. Njo njerë. A njo njerë. Jo, pikryna që? Su ka me që zvolja ka me që reshish ato. Që një fituar, një? Direkt në Kosovë. Vete zgjede një dhe. A di opi, o. O, dike, mon. Që unë e këtë. Që latë për shtotet, më zdani. Ishti në stres. A me ndonë që puth mirë. Qa është ajo punë e libertën këmë arru. Me ndoj. Këtë arru, Ermal. Me ndoj. A me ndonë që puth mirë. Far pyke e birë. A është kënë nga editës pasë? Ojo dhe a me ndonë. A me ndonë që putë mirë. Se ta është i mundës me menu ljo. Gjëtu mja barionë së putë që është së... Ane... Po t'jo bëse t'je e kini me ndim për vetin. Thu valojen. Nuk jam më nasi tipi romantik. A me ndonë, tha? Me ndonë? Po. Me ndonë. Jo, në që së më vjanë e putë njerën... A me ndonë që putë mirë? Po thëm njerë për birë, po thëm njerë. Ti me ndonë që përshë. Unë në nëjë që... Ajde, Ljubi! A ma zgjedhë ti? Po, moj. Zgjedhë. Shfar pjotja, bimë, moj. Po, moj, bre, se me rana i një... Ajde, be shkolli, dhe se... Ajde. Si me pas porësi, drejtë që... Ha. Si dhe është fjolla jote që u rrenë. Qa, së mbi musë si pjotja. A, be, shka virë, unë jem... O, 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 Edhe kështë pasha, apo, pasha, ketë, jo. Po tani, ka njerë është, po,
Do me thonë fjala që urrin, cila është? Fjala që urrin... Shuj. Kur thot dikush ty ose kur i thuçi dikush? Shuj. Bon. Shuj. Apo të pëlqen me thos, po mbi dërzon procesin ose se ne kemi çfarë me fol. Shuj. Mos më thuj shuj. Jo, po edhe një me apa lidhet kjo shuj. Po po. Ta kërca dikush një shuj. Shuj, edhe shuj është sa ne rrash. Pse po vazhdoj te te? Mirë ke. Hajde. A ke mirë për xhixha? Shumë më pëlqej vesh, po më intereson çu se selektove, cilat kanë opsione të tjera? Goni kënej njerëz. Shuj teatra? Jo, edhe... Ajde. Ajo me barka pa barka. Apo me barke kisha ajo. Thësim, cila është shuarja ju të preferume? E preferume, ja? Po. Pik, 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 në bark. Po. Ok. Po vishë... Po. Po vishë në bark. Po me barka. Po shpe famë, në vishë në bark. Po në ma kjurë. Po qaj është të preferume, ja? Po e preferume, ja? Preferume, ako që aftë njëre vlogë. Pelqenë. Po qaj është të bark. Imaginë në stashone. Ajde rrësh. Ajde rrësh. Ajde rrësh. Shtokë që qëllë e asë. Ajde, okej. Keni fituar? A je për mardhënje seksuale jashtë martesë? Si që ajo tjetra mis pak madhë? Ja, më të pak një bjeve. Jo që peselni ma shumë letra të të qëllojnë. E mu po më interesën që ka qënë procesin me me të shtu. Une nuk jam, jo. Do me thonë pyqa ju të ka je për mardhënjeve seksuale jashtë martesës, përgjigja është jo. Po s'pytja është gabem. Pse gabem? Jo, nuk është gabem, është pytje të kytje. është pytje, vlo, pse gabem? Njere do të me vedu shumë. Qëre që të njërëzë. Po ty se je i pa martum, unë jam i martum për mu, unë e menej që së është mirë, as ti me trahtu grun, as më s'me trahtu gruja. Hajde, yll, yll, tërdë rani shpejt. Hej, ajo, fulli, me ka dy tura, tri pe bojnë. Ani, more sa du. Fulli, jam përse, po për qenë që ke mua abet, dishysh. Apo një birë, një krikëm? Gënë e yllin, avera. Jush, jush. Për fam ti. Yll, hajde. Qka të shkym emocionalisht, shpirtëresht. Anglisht, kjo pytje i kishë ro, what's a turn off to you? Ja. Qa të tërnë firat? Po, qa të tërnë firat? Se gëzë, të anglisht të nglonë marirë. Okej, tas përdu më bo shumë... A po me vendru vendre? Jo, jo, qa të shumë emocionalit shpirtnesht, së dyshush nuk është shumë... Shpirtnesht arrosh, ka? Po what? Tërnë zjof, është tërnë zjof. Për shambull, unë e di që jetëm rajt, po? E të edhen që unë e di që jetëm rajt, po apet vazhden dyshush aji... E që ajo ta prej këllën e unë fita? Ose presupozimi që unë jëmë budal. Ajo është ofendimi inteligencës. Po, kur provojnë më mbet, unë rralë budal. Ose qështë jëmë kur rralë budal. Abi, a bën të di... Po, po, qasë i situata ndodhin shpesh. Adin, të jelen me ka përcy situatën. Nuk amurëm i thonë se përren. Po, dhe, jelen me ka përcy situatën dhe thonë se përmeni, a pet pretendon pala tjetër që ti ka pak budal. Po, te pëse shumë palës. Bravo, bir Se s'jo është mi thonë palës tjetër, ej, ti pedin që unë e pedin që e ka ja fund këtë. Do është mu bo, edhe nëse s'mon është letri, a je redi. Redi të go. Po më bërqenjë shumë që të lojnë, a vesh shumë palë e qane. A pisim pak a jo. Jo që të... Mos i sëllë se. Me cilin këngëtare do të kishë dëshiroje të bë përveç libi... Nëse egziston parajsa, që ka kishë pos dëshirë me të thonë zoti kur arin të porta. A ki kartin? E ki meritu me ardhë ku. A ki kartin? Po po, nëse egziston parajsa që a kështë pos dëshirë me të thonë zoti kur arritë të porta. I ki edhe të shpiz aty edhe krejtë dhe kejtë dosë ati ki aty. Kam së ta nga e sporta. Nice. Qito kësha po që jafë. Okej. Edhe adhe nga si edhe bjesh më zdani. Hajde be, Libert. Mos i sëllë shumë mermal. Se na i qele sytë. Se edhe që të renë dhe përshkojna. Hajde. Stash. Kojm që vedojm. A që do s'kom faj. Vete ka i rrë. Vete ka i në dherë. A je pro hapjes së shtëpive publike. Adim se. Pse? Se s'kom mirë kuptim këto. Se shkojnë qiptarët edhe dashuruan. Besom. Ka ndodhë. E jam ja është ajo. E jam ja u konë, vlohët me djojtë miqës për... Po se në qatë e të se kesh. Êshtë problematike kërë. Në që si e pro. A kështu i shko mirë se i kështë liru një popull. A më ngëzë nga veç pak se në ato kesh. Në atë frustru, bre. Me e bu një përgjigje në portë. Përgjigja fantastike. Mu e dhe një arbirë veç mos të keshë. Mirë tha një e vlohë, që ka me bo më shumë dhe që me thonë. Jo se keshëm shumë. Për mu shpiru një është të mirë, po ama kështë nuk o mirë.
Yes, ka të faj. Lëm po po. A dhe lëm po. Lëmi, lëmi. Është i vetë mi popullë të sojnë hu, ta hongë, shata pa, po kuptan, nuk ka të përshemull. Wow, sa e bukur jeni. A sa mirë për duke. Ajde, ajde. Ajde, lëm. Pro, dënimi me vdekje për vrasës të fëmijëve. Që që se pyti ato është mu me qitë përshemull, jo. Këti mi aqitë këto. Jo, se e pështën me bu me vra. Vrasin e fëmijëve, mi e dënimi me vdekje e pështën. Apo kuptën, mm-hmm. Duhet me lonë me hek ato, që me marrë vesh që ka gabu. Bobi, ajde letre. Qka si me aqe? Ajde pu birë të ja. Që letre e murë të ja. E, alojnë atë në të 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 në Ajde, ajde. Ajde, dojnë të ma shumë bashkëshur tën, apo aj, ajo ty. O, në, që jam dojnë ajo mu ma shumë. E pëse? Së, dojnë mirë tje dojnë ma shumë grejtë. Po thë u bira. Ka do drejtë, se se. Hajgore, nuk e di, nuk, mu ne po thëm që ajo mërë ma shumë. Po, në, unë s'kësha mujtë një këngëtore me posë famë në zgru kërë. Unë, personalisht. Okej. Okay. Që tu, veç që jam fëtyrë publike, për unë fëtyrë publike së shramujt me pas për shramu grushve. Për që ta dojnë e mashtë? Në këtë mes, Gresa fiton, a? E, okej, okej, okej. Nice. Gresa e të nani? Fëtyrë salonike. A je i gasu më grushve? Na i fëtyrë salonike në salon që rrën po, apo? Si mu plej, dhe rrën. Merci, ma se e kaka A ju jep gjithmonë para lypsarve. Ha, hajde. Se ka plot kresh. Kresha nuk lesët se jo që jo bën shpia. Po s'ka gajle mu leq, po... Okej, okej. Po më nuna me dhonë gjithë të përfshirës më stelo që me thonë vishë për veti. Menej që e kena obligim human, minimu njën i tjetërit, në veç anti njerëzve që janë në vuaj. Këtu vlenë për shamë lypsartë, aj që është rëndore në ka një arsyja. Më nuna mi me konë Korrekt. Korrekt edhe... Po, përveç asoj kjo dhe dim dhe adresa, ku kanë njerës në vojlisë. Po, që mundet se cili për juve me... Një mu e mos me buo publike shumë. Se dhe ribi nuk e dhe në qëfar gojle vaja. Jo, të folio në për njerë, të është folio me... Nëse e dhe që mundet me buo, është për njerë... Po, të të kishtë se shumë fjole e gatë. Qka hip hop? Qaj që mundet hip hop të të kishtë, po. Për me i kredit është që jo pa hipotekës. Se e din që japin njerëzit. A ma mirë me punu, aj, a mi jep. A me lyp. E ka pëtën, s'ka bu pivote. A është, a pe kuptëm pyjtje? Unë menoj që ma mirë o migra. Se kore e në okryna? Ka dy pyjtje i keni bo, yli po insiston me bo edhe ka njo. Tjetë e insistove. Edhe ka njo edhe po daljen po shtrejamën, po gjuën bazen. Njëllit. Jo se për në prej të haba o... Hajde yll. Vesi yt më i keq. Vesi i yllit më i keq. Hajde, cilë jo? Po kështu është cigarja. Si ves, a kështu ka pak edhe si ma shumë sa në seriosisht. Që nështë ta ishtë dashmi marrë. Sa mi ishe, pra në... Për gjyqe? Po, si për gjyqe për më pëlqen. Po dhe du t'bi marrë pak ma seriosë. Po në djallë ma seriosë, yll, se ka ardhë vakti. Super. Hajde letre. Te ishtë tash ma i menqmi. Për Dorfi, që shkaj? Zhan Bakti. Hajde edhe një me sekë. Të, pëse pa në kone se vetë në t'u izgjedo, vla. E këllë t'u një bre... Që t'ashtë edhe unës, unë e me t'a pyjtë. E, kemi bu një një me, e, a i t'u në me një vajo. A mi nga mi bu pyjtë i Libertas. Jo, pizgjere. Tipari, kryesori, karakterit tëm, lëm, fajt kalzoma se qysh me me ditë, në? Që lume e thëtë. Ma e mira, po, se ka shumë tipar. Tipari kryesori karakterit tënë. Kryesori, më bësë për marë që është tipari ma e mirë. Tipari kryesori karakterit tënë, Ledre. Ledre? Që di, jëmë... Qa je? Mira dhe të nga që shia. Unë më ndaj Ledre për ty sinceriteti. Aj, por... Jo, nuk e shë vetën që atë ku e ko cokën, nuk e shë vetën veç vetë. Ko qef edhe dosa një kosë. Êshtë i thjesht. Edhe, apo kupte? O, zamë, që ashtu është edhe gjithë. A bedin, nuk ko qef vetë me kunën moje, po gjithë ko qef me kunën bashkë. Okej, nice. Qaj e? Parojës ju poshtë juve, by the way. Ski kartel. Se dhe anina ti do s'ta birë, s'më s'ta birë. Letra shkurt, ko shto shkurt atë për të djegë. Shmja për nga kejtë për mërmallit që ka për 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 për
A shfrytëzon kamën. Jo, është idiotësia më e madhe. Arsyeja pse është jetojmë me një popull shumë të vogël, jemi të prekshëm te njëri tjetri çdo ditë. Çështë është. Edhe me shfrytëzu famën harxhohet shumë shpejt. Mhm. Mendimi jam. Tash ti shfrytëzo famën, shkon dikon me pritren. Edhe më ti ki famën. As pa luaj. Pas më në çifon. E shfrytëzon domo. Atë fretër mal. Jo, jo, presën. Ajo është tjetër sen që nëmë zërën për era. Ajo është asë i tipi. Jo, jo, jo. Ermolio, humble. Si anino, shumë humble. Jena me një popull që jena qdo ditë dhe njëni tjetër ofër edhe që ata njerëz nga kam prunë vërshambur me një sukses diqka, mi a këthy shpinën këta të qërrojnë tani. Su nga shqiptarjen, a sikur vetë që shkisha vepru me që jenë publik. Su që veqe që asën vjetë dhe thëmë, ole kryjtë majmën. Qëqër një pytje ke manë në manë. A bënë në lume. Ajde bëti shka manë. Jo, bro, unë e pjatë gjerë lumet, pëse ti përbërdi është. Jo, të i bo këto pytje, të i prej. Edhe lëco që atje se di shka bënë qëto, organizatore. Ha. A është t'ingisht t'in hun, për shambull, që s'u bëshë. Po, se Bernardi s'ka bëha si pytje. A i meriton krejt këto që ka për të ndodhë dhe nësat? Qarë pytje? Jo, une vetën që është shumë nuk i meritoj. Pse do? Meriton shumë a shumë. Jo, jo, qërë për i me e kom. Thanks. Që i kom, ke qaj kom sët, po une... Shumë e shovetën ma poshë se qaj jam. Por gjë rasin nuk është, ajtë mosëm shorua. Jo, për shoke, për familje. Lëmë, bëmë, irvesh. Ajde, ikë. Folë unë për ty për këtë punë. Ti meriton edhe tre herë ma shumë. Unë vështë nuk i meritoj, edhe sa më falenderu. Ipi me pas bo me ja përgjigjen dikush për dikon. Ti me bo pytin për vete dikush me bo përgjigjen për përgjigjen. Jo, për shumë falenderu së për qa kam. Shumë Po, rasin nuk është kur gjënjet. Je, mire ka Ermali, jo. Që po tani mëj, pa. Okej, po... Ate si shumë lakë me mira për qitra. Ate mira për qitra. Ate mira për qitra. Ate mira për qitra. Pozicionin, letre. Pozicionin, veç pak. Veç ligë të pëshin këtë isha. Veç ligë të mira për qitra. Këndë kishe po, shef, me pon banknot euro. Ha, nice. Ue. Ju mi bim, deri në fund. Të poke. Ate mja shorin. Oh, nice. Këtë të ufa, brava bi. Likë. Shumë nice. Sa për i fizulloj është një shimfron nga të vjetra. E ke po, e ke po. Por, që do në të asja dhe sa për e një. Unë e kom të kalzu vetë. A po, a? Një, bërë dhe zera. Hajde kresh. Hajde, më stupe në kresh. Fësë mund e posh vetën. Edhe unë e vetën e menurë. Ama pëse mërë që... Spar zhurme apo tingullit të pëlqen? Po, ba! O, Allah, i dëna me minu se ka shumë zhurma që m'pëlqenë, ose tingu i që m'pëlqenë, po... Po, s'gja dhe njënë në kresh. Na, kështu na, dvenju t'i thojnë a karcel, po ka ju ku t'i kërcylla. Në në gosë i vori thojnë karcalli. A po, karkalec, e, po, karkalec. Kom qef mini notën karkalec. Këta shi kësien, bëzbrrrr, që i bëjnë, okej. Nëse rrimi s'pak në heshtje, mu në mini. A dhe mëse? Që dhe me mujtë me lejtë në heshtje, veç pak. A po provujna me lejtë në heshtje, veç... Po përqen ljoba kur e lëqon. Co sekunda? Pare po fushtime që qafta e birë. Mu përshamu më përqen ljoba që lëqon zonit. Pse? Pse? Se ma shumë ka zonë ljoba se shumë këntarë. Pse? Krejt duhet ati ka. Si Dianis fillim. E kop oktavën. Mujt me kop naj këntarë në studio. Qatë oktavën që kop ljoba. Shikur binte në Prishtinë. Hajde Ermaj. Unë dhe ti, si dy këngëtarë, është për ritmim, për dashurin. E unë të doja, e ti më doje, lukë gjelëvër të gërnis, ytë në qelë, da vënin roje, Elisat gjelëbronin prej lakmisë. Sa rojë të nësin e maj, kur
pramera ishte në Prishtina. Punet ti si dy këngëtar, thunin vargje për ardhmërina. Sa s'harohet do t'grotësi e par, kur pramera ishte në Prishtina. Punet ti si dy këngëtar, thunin vargje për ardhmërina. Në Bote, bote. Unë bana, a muna me thirë manjana, je kam vend si kur flotin në bana, my princess Diana. Unë bana, a muna me thirë manjana, je kam vend si kur flotin në bana, my princess Diana. Princess Diana, Princess Diana. Shuma baby, mama, baby, mama. Nuk jena Instagrama, s'kena s'telefona. Nuk po du ma drama, e qa po du me të omi dorë këndetin. Qilë telefonin dire të zevë të vetin. Sot të kompi o në pak mërë malin e libertin. Me festimin lume një dhine dhe qitu me kreshen. Qa lidi që së dhe haro ma on tekstin. Ska lidi që jom taku e me eksin. Ska lidi që jom taku e me eksin. Nga refrenin këta ma dhe njëherë refrenin. Kubana, a muna me thirë manjana, je ka vjen si kur flotin në Havana, ma princess Dariana. Kubana, a muna me thirë manjana, je ka vjen si kur flotin në Havana, ma princess Diana. Hajde te. Me special request të në limoni. A u boqka? Po. Ke menu që më në zdo. Mas mës më në të zdo nga me mli pa mu. Uh, qa pa qa shumë. Je mundu i eksi gjana, për të hyllë të madrana, mi mu pa mu. Ki me mlyr, ki me mlyr, pës ki me më gjith. Se më ke rejt, se më ke rejt, më ke bobe. E shë pa të arëm. Ty t'ka prish pa më përë në la vita. Hajde e majt. S'muna me më zokër kërë ty s'zëna sprita. Nuk lënë shumë gjurë ma to se në djeka si ja. Po dërnë në smu, ka ljurë. Ti me mu je i në gjëna. Ti me mu je i në gjëna. Zdo nat në ndër jetur pa. Keqa po dojnë ty t'i vash, kusht ta ndrojnë me njën ty. Te me mugi në gjyna, qdo natë në ndërje t'u mba. Keqa po dojnë ty t'i vash, kusht ta ndrojnë me njën ty. Para pa mbala bjela, kjeti trojnë ato pop. Opa! Bravo, ej! Bravo! Ape shere pjera t'i pjene të orës! Bravo! Hajde, hajde! Prive! Plus what the fuck te ti të shëmë në qafe. Se nuk këm pate. Ane këm shëpër din kongën, hajde! Se pate. E ljumi unë për ty shpas na pamesi. Ljumi unë për ty shpas na pamesi. Mjeri unë për mu se hala hala për ku. O mi bebe. Avanshë këm bebe. Hajde ljo. Ma merim happy. Ta një buna depri, kur më bjerën me ti. Se ta rëj ti bjen, rrasë vlen. Mro pa më tenti, mro pa më tenti. 6 AM, keqë dhe ti flen. So që më pin bimen. iPhone X, të full me X në DM. DFX. Ja go make me lose my mind. This je mine, this je mine. Ja go make me lose my head. Kur am thir, kur am thir. Mis pushesha, mis të heshja. Mis kol njona, mis kol tjetra. Drema mis ju. Edhe një pot kallë zën drejt. Ljumi unë për ty, s'pas t'na pa mesi.
Lumi unë për ti, s'pas ta pa me si. E mjeri unë për mu, o sa shumë më njumë. E mos harro ti e para mund. E a për këtë këngë tua djua shish. E sër kur të shoh zemra më ndalon. Ke më nuk që më lan. Pare që ti pa ta dhon. Pallin ka marrë vi pa. Hajde Ermaj. Ke mos harro se para mund të shko. Nesër kur të shko zemra më ndalon. Prive. O sa shumë na ka nëngër më skoja. E sa shumë jeda unë tu. Qa ta kena shtin grëpë? Liberta kalu, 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 kalu. Qa me botën natën të nga kalzu. Mi hangur të smakan të. Mi hanët më t'i hanët. Mi hanët dy hamburgera ti. Unë të vamë. Oke, Liberta po folë qëtësi. Festim, bashkë dhotin... Festim, shumë një të bëzhurë në binë. Festim, bashkë dhotin lem, letë hanë, letë ngije, që kjo se peqë kur ka ardhë. Në ora 7 e gjysë më ka thonë jëmë undë. Letë ngijet dhe tani vazhdojmë se nështë taknona i sen. A dhe qa nuk është rego, kur s'ta vjen t'i kështë bukën? Apo hanë një diqka se jeni unë t'u krejt? Jam gjellë kështë. Shkojmë me do ushqime fantastiko shkencore, qika hajde ne se pi u presim. Sa për t'kujtojnë kongë. Hajde ne. Falim deri të shumë. Ola të dalin, dy api dalin. Jo që të sa, të marrë. O, friks! Ermal? A, reklama? Ja! Qka buk për një? Ja, reklama! Ngijone, ngijone! Ja, ma më rëkësojnë. Për një lirë, vesh pështoj këmë firë. Me ungër friks. Vesh të ga pritë. Vesh para menone, kejtë me sëmë. Me da thonë friks dhe në të gusht tjetër. Vesh të ga pritë, vesh pështë të fajë këmë firë. Lete mi amoj. Ajo që deshta mu largu. E kushti qanta. Lete mi amoj. Ajo që deshta mu largu. A ma këtë ndonje dhe mojt. Kytë pas ka qëllu maj mire. Du me të pa me sy. Reper është. Shire. Se thoi reper asë din me knu. Malim deret. Që po të prese moj. E u hamburger zëmë ka pru kërkosh. Me dhe shumë. Haj gare të bëj. Prive. A thu kosh rren me ty. A thu kosh tash shilotin. A thu kosh ven me je. Shtim me kish ty të në kohën. Gjellin më në qes kur agon. Fyra jo të ndel gjithë po. Edhe pse si nga vidit mu gjithë po naj bon. Pse po vjen me ty po mësën. Lut na mu shumë ka. A thu kush rrët me ty. A thu kush tafshin lutin. A thu kush bat me e. Shtin me kish ty të në nuk shumë më në shmdo. Amas më së më në shumë së nga me me pa mu. Qërë mi kësi bi. Këmë lu e kësi gjana. Për ty në tema trana me mu pa mu. Ki me lyp, ki me hyp. Në këtë për shep. As ki me hyp. As ki me hyp. As ki me hyp. Kejt. Ty t'ka prish
vittoria, toma la bella vita. Smuna me nonun, ma vita. Ti me muge inđena, što nad nondor je tumpa. Krička pota, ne ti ti naš kuša, traj men je ti. Ishim fami, të lindur me një sti. Čufu, čufu, Qatarja ime, një keris. Jeta është grask, mjaltin e bën pelin. Besim dhe se rovë dashuris. O as unas, as dasë me kamun. Të lënza ime, këndëre pashpres. Edhe pse kur, ne nuk u prekëm kur. Ne në shpirt, një dhëm burore bes. Sa e bukur ish, a ditë që ju muna maj. Leu një shaj stur në ombrella. A dhe vili. Më sa fin darës më në shaj. Sa e kurish me vella. Bëja ver se zdo të qaj. E porko që shana, ombrella, muam lak të ljoti saj. Sa me vërdë? Pife! Ku sjeti mina vetë, se im pësun gjdo moment, me nda me ty. Pse t'vola, me mrolla unë ty. Të njetën që du mpres, se vozit zver për des. Ty, pse t'vola, me mrolla unë ty. Ditën të mandreqë, të herë që ofër vjenë. Edhe pëm përqenë, këzemër edhe s'pëm përqenë. Sko fjallë që ty të përshkrunë, mirë të në i kihëm venë. Bindu ty si kushti, pa ty e kom problemë. Funksionon, baby, po të thunë që më dënë se di. E si opcion lately, i fundit jam të ti. E ti që ndronë kur të më ngatë. Ta më ndjenë, shkonë në mblenë. Shkonë sa të mira me bu pra. Ato që di me bu mas mire. Unë e ti switching lane. Sex in the city. And this girl so pretty. Been around the world. Po as ju na nuk o city. City. E ti që smuna me gjithë. Dhe nëse e të ma shumë se vjetë. Besëm që shumë ka me metë. Këtë kongë pa thonë për ty o shumë shtirë me gjithë. Fjallë. Kësë jeti mina vetë. Se e pëzunë gjdo moment. Me nda me ty. Se të folja. Unë joftova me ty. Të njetën që dhe më presë. Se pëzunë gjdo moment. Gjesë me zbatë me ty. Se të folja. Unë joftova me ty. Bravo, mëse. Kaloni, si poshë o Valbenja. Bravo, kaloni. Unë e prej ka to. E prej ka mi, e prej. Lirike nërësat. Ti ndojnë burat nga grat. O për shka nana ka bo djall. O për me i dal të për bal. Unë do të luftoj me zemër plot. Ne me pushka ta me to. Unë do t'luftoj me zemër plot. Ne me pushka ta me to. Pra, pra, pra! Pra, s'luftonë ato male.
se ushtria e jo mbushën trena për kufi o mbushën varët plot fëmi unë shikoj në nëndhe më po s'mun të qaj se s'ka mazë lot o mbushën trena për kufi mbushën varët plot fëmi unë shikoj në nëndhe më thot s'mun të qaj se s'ka mazë lot Kosovës i bënë roje se ushtria e jo bravo ushtria e jo a gjyra emisionin o pse folje o pse folje unë e fundi dhe shme folje njoftova me Nalë në brek me pausë, për shëndetje dhe urime. Prive Reality Summer Edition mbështetet nga Banka Ekonomike, Birra Pea, Go Plus, Rilastil, Ami Laser Clinic, Fruity, Interex, Fruton, Fish Shop dhe Sezon Dekor.